Për shëndetje, mirë se erdhën në studio, Riad. Shëndetje, Gonzo, mirë se u zgjeta. Faleminderit për ftesën. Është ndajsi që të kemi sot, ne jemi taku edhe Mahirët në fakt, në restorane dhe kuzhina ndryshme kur jo Adi ka punu, nikosisht edhe unë kom shku her pas here. Mi gjiru, mi vizitu pak, mi pose, qka po bëni dhe normalisht edhe mi ju propozu shikuzve të anë receta të ndryshme. So është fështir me bu një prezantim, ose me bin diko, nëse mi tregu diku i qka me hongër, unë për veti shpesh diko ma të kërkesa specifike që zdi qka me hongër. Ju përbalin e me atë problem gjithë dhe. Është një problem që përbalin e gjithë dhe, të shumë vërtet, po kur e din çka bën edhe kur e bën se ingredienti kryesor për ushqimin te din edhe vetë është dashnia. Kur e bën diçka me chef, definitivisht ka me dal mirë, edhe ka me pëlqy edhe klientit ose për kënd do të shihet u gatu. Mund më thonë që ju dhe ashiri në këtë profesion relativisht, por kini e eksperiencë, ke qenë pjesë e kuzhinave, restoraneve dhe hoteleve më të mira në vendin tonë që i kemi dhe që kanë ofru ndërshta pjatat më të mira. Sa të kanë dimu gjithë kjo eksperiencë të ndërtoheni dhe të bëni këtë që e një sot, Riad? Po, Gunzhe, fillimisht, unë karjerën e këmë fillu shumë herë. Dhe më thonë prej moshës 12 vjeçare punoj në kuzhinë. Edhe tash, me kalimin e kohës, lindja jo nevoja dhe jo dëshira që me evolu vetën profesion. Edhe prandaj e në moshën 18 vjeçare, kum shku në një shkollë profesionale, në një institut kulinar në Tiranë. Masnej e kryva shkollën dhe menova që ketat një ori që e kom absorbu me qitë edhe me praktiku. Kum fillu me punu si që përmenem edhe më herët në mbrapa kamerave që Ketja ka njësë prej e në lartësit, që ashtu ja kom njësë edhe në, kush dënë me pas sukses, du të mja ditë edhe ati që me thonë ashtu se është edhe në lartësit, është punë shumë e ndershme, po me ditë prej fillimi që është në procedura, po, se e ka një farë hierarki edhe ajo farë pune. Edhe më starohem që gjithë kuzhinjerët matë sukses shumë, jo vesh të vendit tonë, por edhe në botë, nuk e ka njësë drejt të pjata kryesore, por gjithë që ka njësë ka dalë-dalë, ndoshta nuk e din që kanë pasion kuzhinën heqë, drisa vjen si një punë për nevoja atyre personale, pas taj delë edhe të hajta zomë, të cëla, ku është me njerë pas e ljarësit? Është salatat, po, sakë, që është të salatat, edhe veç kure shef vetën si shef i njënës për kuzhinave më të mira. Sakë, po, kur ti e të punu një punë, ti e doshte se doshte, ka me të pëlqy, se jetë tejt apo dhëtorë, se unë menaj që një kuzhinjarë nuk mundët me qeni sukses shumë edhe me qeni i veçan për tjerëve veç me 8 orë punë. Është një full time job. Tash ka shumë njërat që mumi me eduku vetën, kemi shumë shefa, ka shumë influencera bile që mujna me pa dhe mujnë spiru për i tyne. Në zdo mos vendet ndryshme të botës, është kjo globalizimin e ka mundzu gjithë me pas qase dhe me pa dhe një kuzhinjer në Amerikë, se që ka mundet me bo dhe paga shumë e ato përbërë si që i zavënsojmë vendin tonë me kriju një pjatë fantastike. Disa prej punve tu aja, po i shojmë edhe këto. Pastat, po më duke t'i ki për qefe. Pastat, kështëm fascinojnë. Mi hongër gjithë që mi përgadit se dyqyshë kuzhinën italiane e vlerësoj shumë gongjë, se me këqyrë hëllëll, adhe dhe ata janë sinat, do më thonë, krejtë pjatat italiane, si do mësë ato që janë matë vjetra, do më thonë, klasiket, si arabiata, leolje, karbonara, janë me një kostë shumë të vogullë. Po është genialiteti atynët që kanë mujtë mi gërshëtu shijet, edhe sëtë, për shambull, bolonezi i kona është ta një 5-600 vjetë që eksiston, po hatë edhe sëtë. Edhe është kuzhina ma e famshme në botë, kuzhina italiane, një ndërmat famshmet. Shumë e vërtet, bile kena debate me kolege, me shokë, gjithmonë unë me qëtë argumente vërdorit që këta me një kostë shumë të vogullë kanë arritë me bësë super receta. Se është, gjithmonë është top tjerë janë ashtu francezja dhe italianja. Unë shkoj pan shumë italianën, mund pasionën ma shumë kuzhina italiane, po nuk është që kom barjera, kështu bëj edhe pjata franceze, e kom qef edhe kuzhina aziatike shumë, e kështu. Sa në sfidu se këto? Si të mos të hajde të azom aziatike, me qenë se franceze dhe italiane mundi me pas ma shumë për vojë, eksperiencë, i qasemi më letë, dhe takojmë edhe njerës që kam pas në tështab eksperiencë dhe për vojë në këto vende, po kuzhina aziatike është pak më komplekse për neve. Po, sigurisht se nuk kemi edhe shefat që dinë shumë rrëth kësaj kuzhina, apo kuptonë, të shef në për restoranit tona, zakonisht binë tajlandez, apo
japonez për me na tregu edhe për me na në praktik për me na tregu qysh bon. Po qysh tash edhe ma herët, përveç që YouTube-ës kemi edhe programet ndryshme. Tash ti kur i dim bazat, për shembull, e ki shumë atlet që ty e po, mund është me provu se kuzhina është provë. Provon një herë, provon dy herë, 10 herë, 15 herë, dikur ka me dalë. Nështë ajo e njëta, po që ashtu e për afert. Edhe... Sa është vështirë të përpilohet një menu edhe të bëhet koncepti i menys në një restorant, sepse dim që se cili restorant i ka pak a shumë ato veçantit e veta, ku do në të karakterizohet për me pjata ma të veçanta se të tjerët, apo të pak të pretendojnë. Tentojnë. Nuk po i postu gjitha restorantët, sepse shumica e dim që janë e kry punë, mingi njerës, me punësu njerës, me jabë roga, me marë pare, por janë disa restorane që i këshyrin detajet pak. Normal, janë disa high class restorane në cilat e dhëmë personalisht punoj, që e kanë konceptin, e kanë idejen edhe e kanë përkrojnë edhe të pronarve, se tash pak është edhe problem edhe çka kërkon pronari. Po, kur të bëhet koncepti, kur të bëhet menyja, unë menoj që është shumë e rëndësishme me pa edhe venin. Për shembull, nëse dënë me qenë një restoran në malë, ose me një ven turistik, dush me shku me konceptin e mishit ma shumë, me diçka që shkën. Që ofronë edhe malë, nëse jenë në regdet, dush... Me menu të detit. Menu të detit, edhe varë si shprej sezonës, sigurisht që ndronë edhe menuja dhe futën për bërësit sezonal si pjesë të menus. Sa është kë ngërqin në mes të kuzhinjerve dhe pronarve? Nuk po flasë në përvojat tuaja, po flasë në përgjësi për disa restoranet të tjera. Sepse shpesh nuk kuptohet, edhe pse kohët mund ka fillu shumë mirë të mirë kuptohet, por nuk e kuptohen që duhet vazhdimisht të sjellim mirësi edhe të ndrojmë të shtadhatu pjatat më klasike, të freskojmë klasike të restoranit. Po tash është kjo frika, unë i kuptoj edhe ata, se është kjo frika që konsumatori, po thamë ashtu kushtimisht, problemi është të konsumatori, se nëse ti e mësu me hungër një biftek, për shambull, qashtu, edhe tash unë e tentoj me ndru në bo sezonës, ose me ndru një salcë, ose me shtu një krem, ati nuk i pëlqen. Edhe tash me njëheri bjen vesh pronarit, ju, s'po bëj ka që kjo. Kjo bën, a vedem, po ati s'i pëlqen, tash. Që është divna me kritiku. Po, gjithmonë. Që jemi, në më ndinë, do njeri kemi edhe kritikat pa baza. Por i këthemi pak të shkullim. Ju tha që për dy vite keni qëndru edhe në Shqipëri, atje ku keni ndjek një shkollë të kulinari. Sa mungojnë këto shkolla në vendin tonë, edhe të e di që ka dhe shumë kërkesa, sepse nga dita në ditë, profesioni i kuzhinjerit po qmohet, akoma edhe ma shumë, duke krasu që në një periud më të largët kohore, nuk është që i kemi joap shumë rëndësi kuzhinës, sa i kanë joap rëndësi restoranet, ambientet, pamjes, tavolinave, lugve, gotave. Shumë e vërtet, shumë mirë që e përmende, nuk është më, shqyqyrë zotit që nuk është më profesion kompromis. Hajtë s'po kom qa me bu, po buna kuzhinjarë. Sot është ketë nivel tjetër, edhe menoj që është shumë a mirë kjo farë pune. Definitivisht. Po mungojnë shkollat tila në vendin tonë? Po, se... Krasuar më ndoshta me vendet, hajde Shqipëris, po shkojmë më largë. Mirë është me posë shkolla, po tash kam fillu më qëllë edhe disa shkolla, sa profesionale janë ato, sa që kam informacion, po mungojnë i shkollë, mungojnë, jo veç një, mungojnë 2-3 shkolla, më ndoshta, po du të me posë edhe, menoj që për me hopni, që si instituti kulinar du me posë edhe bagaj, me posë shefa me bagaj që kanë që ajopin. Se problemi ma i madhë është që në kuzhin, gëngjë në kuzhin nuk është ajo që shifët për shambull të health skit që në Gordon Ramsay. Ti tash nëse bërtet, nëse kishë bërtit ajo që është në restoran vetin, në realisht, ajo është doshë me punu vetë. Dhe me thonë është... Ajo është një show që ajo paraket. Ajo është show, po. Jo, gjdo kuzhin do të me pas atë atmosferë, se cilje ka revestije në mënyrën e vetë punës. Punë ekipore është, dhe unë shkoj me atë menimin që në shef, do të me ditë me dhonë, do të me ditë, jo, kur t'ja bëjsh t'i një pytje shefi taj me t'u këthy me sarkazm, po me ditë me dhonë ty që me shku puna marë, se të ke fundit në kuzhina është punë ekipore. Po pra, punë ekipore. Zingjirë, gjithë qka. Sigurisht. Qa ka qenë në vështirë për ty, Riad, prej kohës, sepse ju tha që është moshën 12 vjeqare, keni pas biznes familjarë dhe i mirë me kuzhinë, ke qenë pjesë gjdo herë prej asaj moshë e kuzhinës. Po sa ka qenë në vështirë, ti kalosh gjitha ato barjera dhe të gjithë është gradualisht edhe ti është këtu ku jesat?
po, e fështiru... Kështë i kujton ato momente? E fështiru kon, i kujtoj me nostalgji, sigurisht, po... Dështë edhe ato momentet edhe ma të fështira, kur... Ndoshta edhe sjellja e tyre nuk ka qenë adekuate, sepse gjithë kemi kaluar ato momente, apo edhe mësimi nuk ka qenë i dur, apo gjithmonë shefat tentojnë dhe çka më mbajt për vetë tentoni. Po, jo, për ato nuk është e drejtë e tyne, po... Sekrete nuk e kallëzoni. Po, pikrisht, une personalisht, derisa e kum kriju atë disiplinën, edhe derisa e kum mësu atë punën që ka njëherë dhët me përbi atë krenarinë edhe me... edhe pse talëshoni laf, ose diçka se kuzhina është, dihet që është presion, po, që kjo ku në problemi ma i madhë, derisa ju mësu... Ke punu me veta. Derisa, po, derisa e kum kriju atë farë disiplinën, që se në kuzhinë dush me pos disiplinë, edhe emocionet që vinë pej faktorëve të jashtëm, jeta e jashtëme du të mullon me një ekspres edhe me një cigare që e përën tim fillim ndrimit, definitivisht. Aty... Edhe me kun, totalisht i fokusum. Vështirësi ka pos, po, kom arrit që me kalimin e kohës, me urrit edhe psiqikisht edhe profesionalisht, edhe besoj që tash jam në një rrugë duhun, kam e mësu haloshëm, nuk është, se gjithmonë, kur e mërin një qëllim, doli nivele tjera, edhe seriosisht nuk e kom prit që, nuk jam diçka wow, po nuk e kom prit që mërit dhe i qëtë, po tash më duke që kjo është veç fillimi. Po, sigurisht, edhe gjitha ato vite, mund ato edhe shpërblehen dikur, edhe shumirë që të kemi këto, mi u japë edhe ide dhe shikuzve tonë, apo edhe mi inkuraju që me vazhdo me punu në qëllimet e tyre, sepse një dit do të realizohen. Për kra vetës ke pas edhe njerës të tjerë, të regona se kush është personi që të ka shty mësë shumëti në këtë profesion dhe të ka ndihmu mësë shumëti, të ka motivu mësë shumëti? Fillimisht familia më ka ndihmu shumë, më ka përkro moralisht edhe financiarisht dhe i sa ju më përvarësu unë plëtsisht vetë, po ka edhe njerës tjerë është ish shefi dhe shoku jam, një ndër shokët ma ngusht që kam është Lere Gjepi, i cili ma ka hopë rrugën, ku mësu shumë për tina dhe ka një influencë të madhe në karjerën tem. Fatmirësisht nuk kanë mungu, dhe më thonë, e kom një farë natyre ashtu diplomatike dhe gjithë, jëmë shumë i komunikushëm, kështu që edhe njerës që më kanë doshtë, ma dojnë të mire, nuk i kom pas mungesë. Shumë mirë. Ndërkohë shikusit kam pas mundësimi pa dhe disa prej pjatave, shumë disa prej recetave, të regona për qka ke përgadit, qka kam përbërës, po i shumë krejt pasta. E përgadit edhe brumin e pastës vetë, co është e fështira e pjesë? Nuk është e fështirë, fillim e është dush me pas mjetët, me pas atë mikserin, që po mundët me bua edhe me dorë, po është ma letë me pas mikserin. Nuk është e fështirë, parecita të ndryshme, të hullimi i petës është ma qina ta mëna, nuk është problem, aty edhe po duket. Po. Kër i ki kushtet është gjithë shka ma e letë. Pas këtë një tatu këto, a? Po, jo një për një pes, dhe që një bo revist. A e ki bo revist apo pjota? A ki njësë në kuzhinë? Jo, halo për kuzhinë s'ku më bo kur gjo. Halo për kuzhinë s'ku më bo kur gjo. Besoj që për pretë të durën me gëtë antë. Po, jo, i kom një 5-6 opcionet, ashtë që më të menu. Mirë, du të shumë njësa prej pjotave. Qka të pëlqe mas shijet që ti dëshërëm i apë, sepse në këtë rast e poam edhe lojimin si pjesë të njënës plej recetave. Sa të pëlqen të bësh eksperimente edhe me shije, edhe ndoshta ëmbël edhe një almët mi kombinu që është dollin? Po, dollin shumë mirë, ndoshta përshijen, nuk është përshijen e se cilit, po për një me është, kur të bëjsh një krem, për shambull, dhe marë mi kremin e karotës, kur t'ja shtesh pak sheqer të kaft, bëhët shumë i mirë, delë, bile shumica, me një emision ma herë ku këmë qenë, e këmë bo një pjatë me qatë mënyrën e kremit, kremi kungull, dhe i ke jo, së është kungull, është karot, po... Ja, përshi e krejtë... Po, kom qef me eksperimentu shumë, së në mos pjatë atë që janë për neve dhe për kolegët, se... Qëra klientit të kalëzane? Po, klientit me një herë të këthane. Qëka janë kërkesat ma të theksuarat e klientit? Që ka ojë mas shumë të pizza? Pizza. A i gare pak. Po është... Pizza kona pizza të fornë. Po është shumë e mirë, po tash pizzat... Kuzhinjeri, nasi kuzhinjeri... Unë, për shambullë, si kuzhinjarë, ose
ose e du shumë këtë pjesën e brumit, ose se du heq. Mm-hmm. Unë e brumin vishë pasta, afë kam qef me bo për shambull. Veshë e përshëndet. Falimderit shumë, për dhja puna zilësyshe bëj, po si, kërkesat janë qëtu, biftek, tashkanic me i edhe salmoni, mm-hmm, levreku i egr, jena tartufi, jakanis, kështu ta mën me u zgjenu menua, edhe me pas kërkesa pak ma të veçanta, shqyër që qashtu. Edhe neve po na sfidan. Definitivisht, sepse edhe klientët janë ata të cilët e pasurojnë me kërkesa një kuzhinë. Kështu që fundit na për ta jemi, do të thonë, në fund ditës klienti mundoi kënaqshëm, edhe na jemi të kënaqshëm. Definitivisht. Faleminderit shumë Riad që ke qenë në studion tonë me nda këtë histori. Ne po shpresojmë që të takohemi përsëri ndoshta edhe në kuzhinën ku punon. Me shumë kënaqësi. Me ardhmë vizitu nga afër atë vend dhe me përgatit një pjatë, një pasta. Jemi kritur. Pasta me lajmë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë për juve, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Atëherë është koha ta presim Ilotin në studio, ai vjen me të ftuarit e tij, vjen së bashku.